Xhemat, tani harrova t'ju tregoj që edhe muezini i xhamisë së madhe, Jaja Efendi Stublla, në fund të vitit e përfundon mandatin e tij si muezin në emër timin, në emër të Këshillit të Bashkësisë Islame dhe të xhamisë së madhe, Në emër të gjithë xhematlinjve, Jajush Efendi, të falënderojmë për shërbimin që i ke ba xhamisë, ke ba edhe më shumë se sa angazhimi që ke qenë, duke i shërby xhamisë, xhematlinjve, qytetarëve në përgjithësi, ashtu qysh ke qenë i dashur për ne dhe i dalluar për ne, Qoftë e realizuar fjala e Profetit tonë të dashur Muhamed Mustafa se muezinët do të jenë të dalluar në xhenet, inshallah dhe ti ja Rabbel Alamin. Amin, amin. Allahu të shpërbleftë, imam i nderum. Xhemat të nderuar, kërkoj nga ju të më bëni hallall, edhe unë të më jekini hallall. Kinë me kalu 30 vite, unë sa e di me gjithë jem kanë shumë i knaqun edhe shumë i Hareshëm, me asnjë s'kum pas kurrfarë problemi dhe kërkoj prej juve të më bëni edhe mua hallall. Assalamu alaikum, inshallah shihemi me të mira.